Çmimet për reset më të mira ju ndanë në të nëzënësve Jon Pacoli ishte fituesi çmimit të parë. Albiona Barileva fitoj çmimin e dytë, derisa të tretin e fitoj e tretë thaci. E tretë thaci, fituesi i çmimit të tretë, thasë nga kjo eksperiencë ka mësuar që në jetë duhet të kursejnë nëse dëshirojnë të kenë një jetë më të mirë. Unë kam shkruar nëse për kursimet që i kam përqenë nga familia dhe për para historinë e paras në kohën e mëhershme. Elsa Gosalci, fituese e çmimit të 7, shprehu kënaqësi për çmimin e fituar. Po, jam shumë e lumtur edhe e kënaqshme me veten, gjithashtu meritat nuk janë veçtunat, janë të ndërsimdansve dhe drejtorisë shkollës. Guvernatori i Bankës Qendrore të Kosovës Fehmi Mehmeti tha se shënimi i ditës botërore të kursimeve tashmë është bërë traditë dhe se kjo ditë në vendin tonë shënohet me aktivitete të ndryshme, të cilat kanë për qëllim kultivimin e shprehjes së kursimeve. Kemi pas ese shumë të mira, të cilat kanë qenë e kanë qitë në situatë të vështirë komisionin që të bëjë për zgjedhjen e eseve të cilat ka qenë më mirë. Për këtë arsye mund ju përgëzoj për reset që i keni punua. Aja që ka mund të thamë tani është që nuk ka homës në këtë garë, të gjithë një fitus. Dita botërore e kursimit festohet si kujtimi kongresit të parë ndërkombëtar të kursimeve të mbajtur në këtë ditë në vitin 1924 në Milano.